Në kuadër të projektit, integrimin dërëtnik i të rinjve në arsim, Shkolla Filore Mimet Derala në fshatin Gradec të komunës së Vrapqishtit, pritinxënës dhe mësimdhënës të shkollës partnere nga Bogdanci. Me këtë rast u zhvilluan aktivitetet të përbashkëta nga gjuhët e huaja, shkencat dhe arsimi fizik, e që qëllimi kryesor ishte socializimi i fëmijëve të komuniteteve të ndryshme në mesvete, shkëmbimi i përvojave të suksesit dhe bashkëpunimi ndërretnik. Kështu deklaroi drejtoresha e shkollës fillore Mehmet Derala Gradec Amira Hajredini, pasi në zyrën arsimtarve ju uroi mirëseardhje mysafirëve në dy gjuhë, shqip dhe maqedonisht. Këtë vit ne bashkëpunojmë me shkollën partner nga Bogdanci, e cila disa vite me radhë kemi bashkëpunuar, por kemi patin që këtë vit ne si shkollë të jemi nikotire në realizimin e këtij projekti Pindra. Dhe është me përvojë e cila ndikon në shkëmbimin e përvojave të reja të arsimtarët si dhe të nxënësit, në shkëmbimin e tyre, socializimin dhe bashkëpunimin ndërretnik. Gjithashtu aktivitetet të cilat do të përfshihen sot në shkollën tonë janë nga nxënësit të dipalit përfshirë, dhe me thënë në realizimin e shkencave, në gjuhë frenge, gjuhë angleze dhe në arsimin fizik shëndetësor. Besoj që do të ketë një bashkëpunim të ndërsjellë, si në mes në zonë vazhdu edhe ndaj arsimtarve, është projekt e potencove edhe më herët, që realizohet vite me radhë, duke pasur mbështetjen normalisht për krajen e kryetarit të komunës, zotri Sen Shabanit, të cilin e falemendrojmë, gjithashtu edhe Ministria e Arsimit dhe Shkencës, të cilat me përkrajen e tyre pa rezervë ndikojnë në angazhimin dhe realizimin e këtyre projekteve, si nga ana morale, profesionale dhe financiare. Të kënaqur me pritjen dhe aktivitetet e planifikuara, u deklaruan edhe udhëheqësia e shkollës së Bogdancit. Bashpunimi ynë me shkollën fillore Mehmet Derala vjen nga viti 2017. Për herë të parë, këta ishin tek ne, por më pas filloi pandemia dhe nuk patëm vizitat ndërsjella, përveç disa takimeve online që i bënim. Tash u shliruam nga kufizimet e pandemis dhe erdhëm t'i takojmë miqë tanë nga shkolla partnere. Ne kur i kemi këto vizita, bëjmë aktivitete të përbashkëta në mes të nxënësve që kanë karakter multietnik dhe multikulturor. Nga vizitat paraprake, nxënësit janë ndarë shumë të kënaqur. Ne i falenderojmë nikoqirët që na presin kaq ngrohtë dhe na i mbushin ditën me aktivitete që krahas pjesës edukative janë edhe shumë zbavitse për nxënësit, tha mesjerash drejtori shkollës së Bogdancit. Më pas zhvilluan aktivitetet e nxënësve të cilat u rrumbullaksuan me mbjelljen e pemëve të reja në oborin e shkollës, të njohura si pemët e miqësisë dhe bashkëpunimit ndërretnik. Ndërkaq, aktivitetet që u zhvilluan në kabinete i vizitoi edhe kryetari i komunës së Vrapqishtit, Isen Shabani, i cili është edhe mbështetës i realizimit të projektit Integrimi ndërretnik i të rinjve në arsim në shkollën fillore Mehmet Derala në fshatin Gradec.